Një 26 vjeçar është arrestuar këtë të martë në aksin rrugor Gjirokastër Kakavi, teksa përpiqi të kalonte në vendin fqinj greqi një sasi lëndësh narkotike. Blerim Haruna, i banues në Mallakastër që dyshohet se shërbente si kurier i një rrjeti ndërkombëtar të trafikut të drogës, ka rënë në pranga pasi gjatë kontrollit policia i gjeti në çantë 7 kg marijuanë, e cila ishte ndarë në 7 pako. Policia është vënë në kërkim të dy bashkëpunëtorëve të tjerë të Blerim Harunait, që bëjnë pjesë në të njëjtin rrjet të trafikut të drogës.